kam një dajmë të bukur për të gjithë ju që jetoni në Kosovë. Tash me Era Company është edhe në Prishtinë. Kam një dajmë të bukur për të gjithë ju që jetoni në Kosovë. Tash me Era Company është edhe në Prishtinë. Kam një dajmë të bukur për të gjithë ju që jetoni në Kosovë. Tash me Era Company është edhe në Prishtinë.